Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, përshëndetje të dashur ndjekës, ja ku po vazhdojmë të ritakojmë sërish me mua Tirona Lili në kanalin Monitor TV. Këtë herë për të sjellur pranë jush momentet më të bukura të gjestit. Të gjithë shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të kenë fatin sonte të jenë pjesë e një koncertit super madhështor. Le ta quajmë koncertit përmbyllës të punës së tyre. Ju e dini shumë bukur që tashmë gurbetçarët do të kthehen në vendlindje. Kush nga Amerika, kush nga Australia, kush nga Norvegjia, kush nga Danimarka, Suedia, Gjermania, Zvicra, do të tërmbushin Maqedoninë, Shqipërinë, Kosovën, Malin e Zi, gjithandej në trojet e tyre. Do vizitojnë familjarët, do të argëtohen të kënaqen për 20 ditë me radhë, pushimin më të gjatë të vitit që ato e kanë. Gjesti sonte do të performoj në New York. Në New York për herë të parë, këngëtari më i dashur i vitit 2025, Gjesti do të ngjitet në skenë dhe do ta bëjë skenën Flak e Zjarr. Gjesti shqyrzotit me këmbën e mbar dhe me energjinë më të bukur kam bëritur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për një rrugë shumë të gjatë, shumë orë udhëtim, Gjesti kam bëritur në USA. Ai tani atje përpos që po argëtohet edhe po kënaqet, duke shëtitur pak, duke shijuar momentin, duke ngrënë mëngjeset e bukura, duke ngrënë drekat fantastike, duke ngrënë darkat fantastike, duke e vizituar New Yorkun, duke vizituar atje njerëz të suksesshëm, biznesmen, artdashër, fansat e tij, njerëz të cilët kanë dhënë lek pafund që të votojnë Gjestin. Gjesti ka publikuar një video me të madhen, ndoshta dikur me ëndrrën e tij, sot një realitet. Era Istrefin, këngëtarja shqiptare e cila preku Hollywoodin, do të thënë këngëtarja me famë botërore. Për Gjestin dikur ka qenë kjo një ëndër e parealizuar. Për Gjestin dikur ka qenë kjo një like në Instagram. Jam shumë i bindur që Gjesti ka ndjekur erën në Instagram, si të gjithë shqiptarët që ndjekin një vajzë e cila është me famë botërore. Por Zoti është i madh. Zoti di të bëj mrekulli. Zoti di të bëj dhurata interesante. Zoti të jep mundësi të shumta në jetë, që ti po dite t'i shfrytëzosh je i Zoti vetes. Dhe pikërisht me dhuratën e Zotit, Gjesti sot është me divën botërore Era Istrefi në një makinë. Gjesti duke që është shumë i lumtur, duke që është shumë i gëzuar, do me thënë dy shqiptarë që kanë marrë zemrën e të gjithëve dhe kanë rëmbyer dashurinë e të gjithë shqiptarëve, janë në një makinë. Kjo është ajo që unë e kam thënë gjithmonë, që t'ja falim dhe t'ja duar trokasim suksesin tjetrit, sepse bota jashtme na vlerëson për atë që ne arrim në jetë. Pse mos e vlerësojmë dhe ne njëri tjetrin? Dhe pikërisht me shumë mund, me shumë punë, me shumë dashuri, me shumë lodhje, me shumë përkushtim, Gjesti arriti që sot të jetë me një makinë me erën. Ai po kënaqet, po argëtohet, po e shijon, duke që ka energji të pafundme për t'u ngjitur në skenën shqiptare. Në fakt, këtë që po kalon Gjesti janë kujtimet më të bukura në jetën e tij, janë momentet më të bukura në jetën e tij dhe është dhurata më e madhe dhe më e bukur që Zoti ja solli Gjestit në këtë univers. Andaj, duke besuar gjithmonë në Zot, duke ju lutur gjithmonë në Zotit, ne mund të arrijmë atë që duam. Sonte Gjesti do të jetë në skenën e improvizuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty ku do të performoj të gjitha hitet e tij.